I vetëmi që ecën në ty kujtime. Ja, ku po shkoj? Ja, ja! Elsord, unë të thash që ti ta duash vetën tënde. Çfarë do të bësh ti pa mua? Sulmi shpërthyes! Faleminderit, Ein. Ta mendoj që ti më falenderove. Unë mendoj që të qëndroj më shumë. Atëherë ndihma ime mbaron këtu. Operon. Faktikisht, Ivi, unë do të jem më i kujdesshëm, ashtu si që the më parë. Nuk mbaj mend të kem thënë një gjë të tillë. Hë? Por unë mbaj mend që ti e the. Është e pamundur që të më ndihmosh për të përmbushur misionin tim në këtë mënyrë. Emri yt është Ein. Rikthe sërish burimin e energjisë në El. Unë do të zhvendos energjinë e El. Ky është misioni im. Pasi të kem përmbushur misionin tim përmes Elsordit, unë do të zhduken. Kjo kur nuk ka ndodhur më parë. Mos vallësh për shkak të asaj që ndodhi në fillim. Është e pamundur ta rikonfiguroj formën time. Në këtë mënyrë, unë nuk do të përmbush kurrë misionin më të madh të Zotit të vërtetë. Por pak më parë, a mos vallë ndonjëri më mbrojti mua? A? Çfarë po thua kështu? Unë ndërkohë operonin tim. Jo, përpara asaj, ishte dikush tjetër në fakt. Elsord. Ein? Si ndodhi? Mos ishte Elsordi, i cili më ndihmoi në rikuperimin e ekzistencës në këtë botë? Sa rëndësi e madhe që është këtu, të mundohem më shoh poshtë. Kjo është rruga e vetme që të çon për në tempull. Çdo gjë është e qartë tani. Energjia që më udhëzoi përmes kaosit. Ti je i vetmi që definitivisht më duash për të rikuperuar energjinë e Elit. Dhe i vetmi cili do të më ruaj ekzistencën time në këtë botë. Unë jam Ein Chain Sismael. Unë do t'i bashkohem kohës tënde.